Ka edhe vetë që, si që bleva. Broqe, edhe drejt e shpi për shkoj. Ftoft, mraz. Po e në. As trenat nuk jetë, do me thonë që as trenat me vanes prej stofti, që shokën që është. Nuk e besoj kërkush po mërdhina. Ftoft të burë. Kështu, mos thuni që jemi taksistë të kena, bo pa kata ka dole, po dhe që tash për shta se bonit vetë, edhe për eci për shpia. Bro që kom bli, he, po kërkuj foli që s'ka njësin trenat, që është ftoft që për me, për i thëmë. Information zu Go. S5 nach Hannover Flughafen über Hannover, Nordstadt, Të përshëndeti nga zemra. Mirë, si je ti? A ti bën video mu në po të bëj ty. A je mirë, si je? Çavone. E mirë familje vetë? Mirë, Po të mirë? Joni Lorti. Shumë nga A po lorës që të kalon, ka je një shtu? Unë nis për në shku në bandë të bërë, që Sholla dhe hojtë, sholla shkon Po, në po, bërë. je Mirë, mirë, që kesh më rashtu të sarë dhe po eci në shtëpi. Po valla të ço shpesh. Të uroj një ditë të lumtur të Zoti. Hajde, tu kalon fëmijët tëm. Kjo është e vërteta që kena marrë buk për dy ditë që mos me dol, edhe po shkoj po pshelim që ato po kemi venin tonë. Hajde! Ju përshëndeti tonë nga zemra. O, pasha ty edhe mua, këshëre. Shtina pasol me mish të lartë. A vëdin qysh? E rrosa pasol. Edhe të shpia po hin ti këtë kështë kështë 2 orë ta më një të enali TikTokën, bohët buka, e marri pasulin, edhe ho buk. Antilova, ka e në unë. Dhe pi cigare jashtë dhe pëllë zilojën. Ka dhone, gajret. S'kom vullnet me nejtë lajtë, po hi. Ishtë nash. Ja. Ja. Hajde! S'pi donë mrena, po veç zore. Po dhe ftoft poshtë, ati qa ftofti është. Nuk e beson kërkush, çfa ftofti është mërdi është. Para si më dyrit për cigare për jashtë. Hajde! Pam! Kjo është e vërteta, shere pasuli. Shikoj pasuli. E që pasuli, me kum rros mish. Kështu veç që që mish plot me spicë. Shikoni si se beson kërkush që njerëzit e mi s'po du me qitë dikon që kam, kështu që ku jam këtë live. Kështu çojin. Kështu çojin të vlu babush. Peqes të lëng. Peqes do lëng, do speca të shi, po ho mas pori pasol. E po të qes shojin, kur ma i lumtur e me kënaqësim kom. Kingji i mirë, i thith dy nona. Kur që to mos e harro, kingji dreq, as nonën e vetë s'më e thith. Duhet me hi edhe me dit me dalë. A vëden? Duhet me përbi ka njëherë. Duhet pak me, a vëden? Kjo është e vërteta. E sa e bukur o kjo bukuroshja ime këtë gjërë. Kingji i mirë, i thith dy nona, edhe pështën me rnu. Ai kingji që është po menon, ju i shihet nona dhe e mytë vetën. Po sha Allahi po. Hajde!